Më herët të mollët, shalqirje e lulleshtrydhet, por sot qepët, patatet, domatet e fasulet, produkte aq tipike për bujqësin shqiptare. Ju kalben fermerve në përfusha apo në përmagazina, në munges të tregut apo konkurencës nga produktet e importit. Kanë qenë këtë vit të paktën dy protesta masive në qarkun e Korçës, që shërben qartësirë si këmbana alarmi për produktet bujqësore shqiptare, të cilat duket se janë të pashpresa në përballjen me çmimet shumë më të ulta të importit dhe largimit të popullsisë nga fshati. Paradoksi është se kërkesa për produkte bujqësore shqiptare ka qenë në rritje të fortë këtë verë, për shkak të flukseve të turizmit, kërkesë që duket se është plotësuar tërësisht me produktet shumë më të lira të importit. Ndërsa nuk ekzistojnë të dhëna zyrtare për sasitë e prodhimit vendas, një ide për atë që po ndodh me prodhimin e bujqëve shqiptar mund të krijohet lehtësisht duke krahasuar volumet e importeve. Të dhënat zyrtare thonë se në 6 muajt e parë të këtij viti, importi i zarzavateve është rritur me 43.5% krahasuar me mesin e vitit të shkuar. Për të njëjtën periudhë, sasitë e frutave të importuara janë rritur me 31.1%. Të dhënat vjetore të konsoliduara mbi eksportet bujqësore përshkruajnë një situatë po kaq të zymtë. Në vitin 2023 u prodhuan 912.428 tonë perime të njoma, duke shënuar rënje prej 0.27% krahasuar me një vit më parë. Në vitin 2023, prodhimi në sera ka një rënje me 0.16% krahasuar me një vit më parë. Prodhimi domates zë 50.40% të prodhimit gjithsej në sera. Prodhimi pemve frutore në vitin 2023 është 281.936 tonë, duke pësuar rënje me 4.57% krahasuar me vitin 2022. Ndërkohë që një prej treguesve më negativ është ai i një produkti kaq të rëndësishëm si ulliri. Në vitin 2023 u prodhuan 117.618 tonë ullinj, duke shënuar rënje me 25.42% krahasuar me një vit më parë. Shkaktar kryesor të këtyre volumeve të larta të importit është çmimi mjaft konkurues nga vende fqinjë si Serbia e Maqedonia, ku një pjesë e mirë e prodhimeve bujqësore më të kërkuara në tregun shqiptar subvencionohen nga shteti. Nga ana tjetër, fermerët shqiptar përballen me çmime shumë të larta të plerave kimike dhe të farave, gjë që i bën shumë të shtrenjta produktet e tyre krahasuar me ato të importit.